Ernest Prismus, edhe zgjedhjet në Universitetin e Shkodrës mbaruan. Mbaruan dhe nga gjithë proces verbalet firmosur normalisht, pa kontestuar, po ashtu normalisht, doli që fituesi është Tonin Gjuraj, profesori me një karierë gjatë, rektor, ishë rektor i UED-it, ambasador, pedagog i njohur dhe sigurisht një nga drejtuesit e suksesshëm. Personi i cili, jo vetëm që i ka dhënë Shkodrës, por njëkohësisht ka dëshirën që të vazhdojë të japë asaj, sidomos në një moment jashtëzakonisht vështirë për Universitetin e Shkodrës. Një moment ku ky universitet ka marrë një tatë pjetë e cila duket sigurisht paktim. Megjithatë, pedagogët vendosën që fituesi të jetë ai me 93 vota, pro ti dhe 90 kandidatet ose kandidatës tjetër. Tështi ka filluar lufta e jashtëzakonshme, e cila sigurisht ka shoqëruar këto 25 vite e fundit në Universitetin e Shkodrës, të një fluske e krijuar për t'i bërë keq, jo vetëm prezantimit si universitet, po akademizmin në Shkodër, konceptit universitar, rritjes së tij si një institucion i cili duhet përfaqësonte jo vetëm Shkodër në mënyrë të jashtëzakonshme, fantastike, në përllimtarinë jo vetëm të studentëve, por dhe mendimit të kualifikuar, por dhe në një farë mënyrë nuk përfaqëson as emrin që ka Universiteti i Shkodrës, atë Luiç Gurakuq. Kjo flusk e formuar prej kohësh, jo vetëm që caktonte, pa të nuk mund të caktohesh dot një rektor. Ai duhet bënte pakte me këtë lloj fluske. Fluske cila përmbante brenda edhe korrupsionin, por njëkohësisht edhe deviacionin akademik institucional. Intrigën edhe marrëzinë e kulisave nga më të voglat edhe dromcave në tavolinë, cilat pastaj përbënin dhe atë që konsiderohesh dalin periferit të këtij universiteti. Tashi, kjo flusk, kjo dromcë e mbeturinave në tavolinë e madhe të akademizmit të një qyteti i cili nuk e meriton kurrën e kurrës një përfaqësim të tillë universitar, ka mbetur në institucionin e fundit, atë që quhet KIZ. Dhe ja çfarë thot mbas një vonese me arsyen e parësyshme. Vonese e cila sigurisht ka një qëllim brat, një qëllim të patjetër jo të mirë për Universitetin e Shkodrës. Ja çfarë thot fituesi i garës ose profesor Tonin Gjuraj. Dëgjojmë. Natysh vjojnë shkeljet procedurale, edhe dita sotme mund të konsiderot një dështim, është një absurditet, sepse pas përfumimit të procesit zjelor, proces verbalet që administrojnë nga komisionet pranë fakulteteve, si dhe në KIS, dhe ka një afat 28 orë që kandidatët të ankimojnë pra këto proces verbale. Dhe ne ram dakord, dhe natyrisht, më thanë, administrimi i këtyre ndolli ditën e sotme, dhe përsëri, Komisioni Institucional i Zgjedhjeve nuk doli me një vendim. Në mënyrë absurde, këtu para jush thuhet tabelë përmbledhëse e rezultateve. Tani, nuk ka jurist në botë që nuk e din se si mund të ankohen, si mund të ankimohet tabela përmbledhëse. Ankimohet si rregull një vendim, apo jo? Cili do qoftë ai vendim, në favorin apo në disfavorin tim. Dhe unë i kërkova, dhe absolut e vantar madje të komisionit, shumë të përgjegjshëm, i kërkuan kryetarit të komisionit pra që të dalë me një vendim. Dhe pastaj, sipas rregullores për zgjedhjet dhe neni 36 për ankimimet, pika 2 dhe 5 ka afate pra për të ankimuar vendimin. Pra nuk dalin me një vendim në mënyrë absurde,
janë përpjekje të qëllimshme për të fabrikuar procedura, për të fabrikuar makinacione, por e theksova aty, nuk mund të ekzistojë kurrë që një procedurë e fabrikuar të rrëzojë një fitore që ka qenë një fitore cilësore, një fitore jashtëzakonshme me besimin që ka marrë nga pedagogët e këtij universiteti dhe nga studentët. Ato po përpiqen që të zgjasin marrjen e këtij dënimi final dhe natyrisht do ishte mirë dhe i kërkoj medjave që t'i kërkoni prononcim kryetarit të komisionit, zotit Nuria, pse përsëri u shty ky afat me një absurditet tjetër tani që duhet pritet edhe 2 ditë të tjera për të ankimuar në KIZ vendimet e komisioneve të fakulteteve. Edhe unë përsëri pyes, çfarë do ankimohet pra se nuk ka vendim? Si mund të ankimohet tabela për mbledhëse? Megjithatë, tabela është shumë e qartë dhe po ta shikoni, fitoria ime është e konfirmuar, pra dhe si që dini, unë kam marrë besimin e 93 pedagogëve të Universitetit Luigi Goracucci, kundrejt 90 pedagogëve për atë kandidatës tjetër. E përkthyer, pra në përqindje, unë kam 47.78%, nërsa kandidatja Këqira ka 26.71%. Dhe rregulloria është shumë e qartë, rregulloria e zgjedhjeve, dhe kandidati fitues është ai i cili ka shumicën e votën në nenën nën, pra të kësaj, në pikën nën të një prej nenën të kësaj. Çfarë do ndodh me këtë fitore që është shumë e qartë, natyrisht binse, edhe unë kuptoj shumë mirë që ky institucion tu ka një rezistencë, tu ka individ apo grupe individësh që e kanë uzurpuar me kokë këtë institucion dhe me sa duket tentojnë po them të vijojnë me metoda të tilla, të cilat janë absolutisht jo vetëm të papranueshme, por unë jam i bindur që ato do marrin përgjigjen e merituar. Do thënë, kjo është një situatë skandaloze dhe e padëgjuar në Universitetin Shqiptar. Pra besoj është e qartë. Tabelat kanë dalë, janë firmosur edhe nga anëtarët. Nuk ka kontestim. Vonohet rezultati sepse ka diçka mbrapa. Sepse do dikush përfaqësues i asaj që unë e konsiderova flusk irracionale, jo vetëm e korrupsionit, po njëkohësisht e zotrimit, administrimit të universitetit deri tani. Duke filluar ke rektorët dhe disa dekanë. Flusk e cila tashmë është shpuar edhe ata nuk kanë kuptuar i diçka. Që tashmë kjo kupol ka një brim të madhe nga ku po hynë drita dhe nuk mund të përdoret më, edhe pse është e fundit, nuk mund të përdor edhe nuk mund të bëj asgjë më përsa i përket shkatërimit deri në fund, deri në infinit të Universitetit Shkodrës. Nuk do të mundet të përdori më, sepse nuk ka asnjë lloj shansi që kjo fitore e vendosur nga pedagogët edhe nga studentët e Shkodrës të transformohet në kulis interesash, të cilat pastaj urdhrojnë se kush do tjetë juridiku, kush do të drejtojnë, çfarë do të bëhet me filan fakultet, se çfarë duhet të vendoset për filan kurrikul, ose se çfarë duhet ndodhë me të gjithë universitetin në përfaqësimin e ti. Ka marrë fund kjo punë, nuk mund të përdoret më. I ngjan shumë, si thash edhe herën tjetër, i ngjan shumë kapërcimit që bëri Shkodra në 2023. E mësuar për 33-34 vite rresht, veprojnë me po të njëjtën flusk, me po të njëjtën formë, me po të njëjtat fytyra, edhe nëse i ndrohte me po të njëjtën ide, të po të njëjtave fytyra. Nuk funksionon më në Universitetin Shkodër. Kanë bërë pedagogët përbysin. Kanë marrë guximin, ishte e pabesueshme, bile edhe për mua ka qenë e pabesueshme se mund fitonte profesor Toni Gjuraj. Ishte e pabesueshme, kaq shumë e vështirë ka qenë dhe kaq shumë të mësuar me një regjim të tillë anakronik, të shëmtuar, folklorik që ka pasur drejtimin në Universitetin e Shkodrës. Edhe kush ka guxuar të bëjë diçka më mirë, edhe kush ka ardhur që të bëjë diçka më mirë, e kanë detyruar të shkojë deri në pikat limitet e tyre dhe shpeshherë ka ndodhur që nuk ka rezistuar deri në fund. Tashmë ka marrë fund. Universiteti i Shkodrës do t'i kthehet Shkodrës dhe do t'i kthehet akademizmit, do t'i kthehet atij raportit të shkëlqyer që duhet të ketë një universitet me qytetin e vet. Duhet të përfaqësojë jo folklorizmin, periferin, korrupsionin dhe fluskat të një
të një ideje të çuditshme dhe të shëmtuar njëkohësisht të administrimit qytetit, po duhet përfaqësoj pjesën më të mirë, më elitare të qytetit. Kjo pjesë më e mirë, më elitare është ndaluar për të hyrë dhe për të vendosur dignitetin e saj dhe raportin e saj me qytetin, nga pikërisht kjo lloj fluske e ndërtuar e cila tashmë ka plasur. Fundi, rezistenca e fundit është kiz. Por besoj se edhe ata do të mbajnë përgjegjësi për vonesën. Dhe njëkohësisht për qëllimet ekstremisht të shëmtuara që kanë për të bërë pazare, edhe pse kanë humbur, për të detyruar pazare, të cilat sigurisht unë besoj që rektori arsëm të Gjuraj nuk ka për t'i bërë me njerëzit kryesor të mësuar prej dekadash të shkatërrojnë institucionin e Universitetit të Shkodrës, të shkatërrojnë edhe emrin e Luiz Gurakuqit, të shkatërrojnë në përgjithësi akademizmin shkodër. Dakord, miqtë e mi?